domaten të marrësh me 1.700 lekë, pensionisti, s'ka më ku të vej. Rriten çmimet e perimeve në tregje, 1 kilogram domate 1.700 lekë, qytetarët nuk i përballojnë dot, janë me pesticide, fermerët ankohen për mungesë tregu, po i hedhin prodhimet. Ndërkohë që mbarë Europa po përballet me rritje të rasteve të frutit, mjekët në Shqipëri thonë se situata është në kontroll dhe epidemia ka kaluar, por apelojnë vaksinohuni. Një turiste italiane është viktima radhës nga aksidentet në Shqipëri. Plagoset edhe i shoqi në Sarand, 4 të lënduar në Kukës. Në Fier, burgoset autori i ngjarjes kundëroi jetë 7 zëna. Një vit pasi zbuloi se vuan nga kanceri agresiv në tru, senatori amerikan John McCain ndërpret kurimin. Familja shkak mosha dhe progresi i sëmundjes. McCain, veteran i luftës në Vietnam. Rikthehet në stadiume lojtari 12 pasi mungesë të gjatë, tifozët kuqezi vendosin të mbështesin kombëtare në ndeshjet e radhës ndaj Izraelit dhe Skocisë. Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Hora News, ku do të keni mundësi të njihni më gjerësisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Kushtet e papërshtatshme atmosferike të verës duket se kanë ndikuar drejt për së drejtin në bujqësi. Dëmet e shkaktuara i kanë detyruar fermerët që të rrisin çmimet e prodhimeve dhe përpasojnë në treg perimet janë të kushtueshme. Muaj gusht i këtij viti ka shënuar një rritje të çmimit të frutave dhe perimeve. Padyshim, listën e kryeson domatja. Për të blerë 1 kilogram, çmimi arrin deri në 1.700 lekë të vjetra. Ky është çmimi më i lartë që është regjistruar këtë verë për domatet dhe jo vetëm. Edhe pse është sezoni i tyre, çmimet e perimeve, ndryshe nga vitet e tjera, nuk kanë njohur ulje. Çmimet variojnë sipas cilësisë. Në tregje për 1 kilogram domate mund të paguash nga 130 deri në 180 lekë, ndërsa krahasuar me verën e vitit të kaluar, edhe kastravecat dhe specat mbeten të kushtueshme. 1 kilogram shkon deri në 60 apo 70 lekë. Për qytetarët e sidomos për pensionistët, këto çmime janë të papërballueshme. Sin gusht, sin korrik, sin vjesh, sin dimër i lloj. Për pensionistë 120.000 lekë, është i pa përballueshëm. Çmimet të larta domaten të marrësh me 1.700 lekë, pensionisti, s'ka më ku të vej. Marrë ato më të lirat, tek rrushis vete, për shembull tek pjeshka nuk vete. Për popullin prapë shtrenjtë është sepse të ardhurat janë shumë të dobta. Domatet shumë shtrenjtë. Nuk folet me gojë. Ju me sa i keni marrë sot? Sot s'ka marrë se nuk e marrë dot. Nuk e marrë dot. Por sipas tyre, çmimet e larta nuk e justifikojnë as pak cilësinë e prodhimeve. Si është cilësia në raport me çmimin? Për tok, nuk është më treg të blesh. Me hormonjet brenda deri krejt e bardhë. Por duhet me hangër dhe detyrojnë t'i marrim. Shitësit çmimin e kripur të perimeve e argumentojnë me kushtet e papërshtatshme atmosferike të kësaj vere. Breshëri dhe shiu në disa zona kanë shkaktuar dëme të mëdha në bujqësi dhe përpasoj fermerët janë detyruar të rrisin çmimet. Si vjet domatja është tret, sepse u ka ra breshin e fshatra edhe i ka prish. Edhe akoma nuk kanë dalë serat që të dominojnë domatën e foshës, që të ulet çmimet, që të balancohet çmimi. Ndryshe nga perimet, frutat e sidomos ato të sezonit mbeten në çmime normale. Mendon se në kryeqytet konsumatorët po përballen me një rritje të çmimit të perimeve, nëpër fshatra mungesa e tregjeve i ka detyruar fermerët që të flakin prodhimin e tyre. Ata thonë se mungesa e një tregu të sigurt si dhe cilësia e dobët e farave dhe pesticideve u ka shkaktuar me miliona lekë dëme. Ky fermer nga struma e Fierit, pasi nuk ja doli të siguroj treg për prodhimin e tij në lushnjë, është detyruar ta hedhë atë për tokë e bashkë me të shpenzimet dhe mundin e një viti. Në sera ku kultivon kastraveca dhe kultura të tjera bujqësore, është angazhuar e gjithë familja. I ati, Agron Ruko, thot se këtë vit kostoja totale ka shkuar në 4 milion lekë të vjetra, por shpresat se këto shpenzime do t'i marrë mbrapsht i ka të pakta. Kultivim në moment kam 7 lëmi kam domate, edhe 3 kam traull. Në këto traull i kam një muaj që kam dalë në shitje, herë shesim edhe nuk shesim. Çmimi i arsyeshëm kuptim 250 lekë, 300 lekë i arsyeshëm. Kemi 3 ditë, e çojmë treg në lushje, nuk shitet.
Por përveç mungesës së tregut, një tjetër problem me të cilën hasen fermerët e kësaj zone është edhe cilësia e farave dhe pesticideve. Nuk ka shitje, çmimet janë të larta, farat janë të skaduara. Na gënjejnë ata që bën farnat, janë të mira në baktet, vi shikosh vetëm dështime. Ka shumë dështime, nuk lidh kokrën, ecëm bima, i bëjmë spërkatjet, i hedhim tërë ato shpenzimet e dura dhe si përfundim rezultati zero. Të ndodhur në këto kushte, fermerët i kthejnë syt nga shteti, ndaj të cilit apelojnë për më shumë vëmendje dhe krijimin e tregjeve të sigurta për prodhimet e tyre. Mirë, ndryshojmë temën e informacioneve tona dhe flasim për të tjera zhvillime. Europa u përball me rekordin më të lartë të prekurve nga fruthi, por në vendin ton autoritetet shëndetësore bëjnë me dije se situata është në kontroll. Mjekët infeksionistë u shprehën se Europa ka 2 vite që përballet me këtë epidemi dhe shkak sipas tyre është mungesa e vaksinimit. Europa u ndesh me numrin më të lartë pacientëve të prekur nga fruthi, 41.000 të infektuar dhe 37 viktima, ndërsa për Shqipërinë autoritetet shëndetësore sqaruan se situata është në kontroll. Por përse është kjo situatë dhe a ka raste të reja në vendin tonë? Mjeku infeksionist Gentian Stroni ka këtë argument. Ne vetëm këtë vit kemi pasur situatat fruthit, që filluam në datën 6 janar të këtij viti dhe pati një kurbë ngritëse dhe një kurbë brënëse. Pse ka ndodhur kjo? Janë disa arsye të cilët epidemiologët tentuan që ta justifikonin dhe tentuan që të gjenin arsyet pse ka ndodhur kjo situatë. Një prej tyre mund të ishte edhe zinxhiri i vaksinimit që ka ndodhur në këta njerëz të cilët praktikisht kur janë vaksinuar mundet që mos të kenë arritur të marrin imunitetin maksimal për kësaj vaksine. Ekzistojnë edhe xhepa të cilat krijohen sepse dhe vaksina vet nuk mbron popullatën 100%. Por, thuhet që efektiviteti i saj mund shkojë deri në 95-96 në rastet më të mira. Maqedonia, Fqinje, Serbia, Greqia, Italia prej muajsh përjetuan situatë epidemike nga fruthi, ndërsa u bë shërbëri thirrje të gjitha vendeve që mënyrë të zbatojnë macat e poshtatshme si vaksinimi për të ndaluar përhapjen e mëtejshme të sëmundjes. Por Shqipërinë, Instituti i Shëndetit Publik tha se gjatë këtij viti janë kryer mbi 77.500 vaksinime, nga të cilat 26.400 janë vaksinimet personave të cilët nuk kishin më parë të vaksinuar. Prej 2 viteve vazhdon vaksinimi personave të datëlindjeve 1980-1990 që janë me 1 dozë, ndërkohë njëjta procedurë është edhe për personat që i përkasin grup moshës 16 deri 20 vjeç. Në periudhën janar-korrik të këtij viti kanë vizituar Shqipërinë rreth 3 milion turistë të huaj, ndërsa 2.9 milion shqiptar kanë dalë jashtë vendit. Rritjen më të lartë të turistëve të huaj e mbajnë polakët, ndërsa anglezët nuk kanë preferuar që këtë vit kalojnë pushimet në vendin tonë. Në 7 muajorën e parë të 2018-s kanë hyrë në vendin tonë rreth 3 milion shtetas të huaj. Vetëm gjatë muajit korrik, numri atyre që ka vizituar vendin tonë ka arritur në mbi 1 milion. Sipas shifrave të bëra publike nga Instat, numri turistëve polak në këtë 7 muajor të parë të këtij viti është rritur me 33% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar, duke arritur shifrën e 78.000 personave, ndërsa numri më të lartë atyre që kanë vizituar Shqipërinë e përbën qytetarët e Kosovës me rreth 900.000, e më pas vinë maqedonasit, grekët, malazezët dhe italianët, ndërsa anglezët dhe zviceranët duket se nuk e kanë vënë Shqipërinë në listën e tyre për ta vizituar këtë vit, pasi numri i vizitorëve nga ky shtet ka patur rënje. Në periudhën janar-korrik, vihet re se numri i shqiptarëve që kanë dalë jashtë vendit është rreth 2.9 milion, ndërsa emigrantët që kanë preferuar të vizitojnë vetlinjen janë rreth 2.8 milion. Numri të huajve dhe shqiptarëve që kanë preferuar më shumë të udhëtojnë në rrugë toksore ka qenë i lartë, por edhe udhëtimet me avion kanë pësuar rritje, ndërkohë që udhëtimi me traget ka pësuar një ulje në krahasim me vitin e mëparshëm. Lajmet nga kronika nisin me ngjarje të rëndë, ku një çift turistësh italian u aksidentuan rënd në Sarand pasi motori me të cilin udhëtonin u përplas me një makinë. Përpasoi humbi jetën gruaja, ndërsa bashkëshorti i saj mbeti i plagosur. Një çift italianësh që po vizitonte Shqipërinë duke udhëtuar me motori mbyllin në mënyrën më të keqe pushimet aktive në vendin tonë. Burre grua nga Gjenova u aksidentua në rrugën Sarand-Butrin në fund të kanalit të Çukës tek vendi i njohur ndryshe si Hidrovori. Motori Piaggio me të cilin ata udhëtonin u përplas me këtë makinë tip Ford me targa AA 609 UD. Përplasja ishte e fortë dhe përpasoi turiste italiane e identifikuar si Maria Seda, 64 vjeçe, mbeti e vdekur.
Bashkëshorti i saj 65 vjeçar Giuseppe Squito mbeti i plagosur rënd. Ai u dërgua me urgjencë në spitalin e Sarandës për të marrë ndihmën e specializuar mjekësore. Policia njoftoi se po heton shkakun e aksidentit dhe paraprakisht është ndaluar drejtuesi i Fordit. Gjykata e Fierit ndërkohë caktoi masën e sigurisë arrest me burg për Edmond Aslanin, 31 vjeçarin të dyshuar si shkaktar i aksidentit në Levan të Fierit ku humbi jetën një 27 vjeçare shtatzën, ndërsa mbetën plagosur 4 persona të tjerë. Puthet çunin dhe mos u bëri merak. Ishte kjo porosia e tij teksa ju drejtua qelis me pranga në duar. Kjo është porosia për të afërmit e Edmond Aslanit, 31 vjeçarit të dyshuar si shkaktari i aksidentit në Levan Fier, ku humbi jetën një 27 vjeçare shtatzën, ndërsa mbetën të plagosur 4 persona të tjerë mes të cilëve edhe 2 fëmijë. Gjykata e Fierit caktoi për të masën e sigurisë arrest me burg, deri në përfundim të hetimit duke pranuar kështu kërkesën e prokurores Ervisa Hyka. Ai u arrestua më 21 gusht pasi dyshohet se u bë shkak për aksidentin e trefisht pranë vendit të quajtur Liçeni. Përplasja rezultoi fatale për Majlinda Trokën, rreth 27 vjeçe, e cila për pak muaj priste të silte në jetë një fëmijë. Ajo udhëtonte si pasagjere bashkë me vajzën në mjetin tip Audi që drejtohej nga vjerri i saj Astrid Troka, të cilët mbetën të plagosur. Sipas burimeve policore, në mjet ishte edhe një grua tjetër, e cila nuk mori lëndime, ndërsa mjeti tip Benz drejtohej nga Leonard Troka, që udhëtonte së bashku me bashkëshorten dhe 2 fëmijët. Nga të dhënat e para rezulton se shtetasi Edmond Aslani, duke drejtuar mjetin tip Benz, është përplasur me mjetin tip Benz me drejtues shtetasin Leonard Troka dhe me mjetin tip Audi i drejtuar nga vjehri i gruas shtatzën. Persona mbetën plagosur në një aksident që ndodhi rreth orës 15:30 minuta të kësaj të premteje në aksin rrugor Kukës-Peshkopi. Sipas policisë, 2 nga të plagosurit janë burrë e grua që udhëtonin me makinën tip Ford me targa italiane. Në 2 të plagosurit ndërkohë kanë mbetur edhe drejtuesi dhe një pasagjer, të cilët ndodheshin në automjetin tjetër tip Volkswagen Passat të përfshirë në këtë ngjarje. Ndërkohë të lënduarit u transportuar në spital teksa njëri raportohet se është në rrezik për jetën, teksa ka pasur plagë të rënda në trup. Policia ndërkohë nis hetimet, teksa nga të dhënat paraprake ndyshohet se shkak për aksidentin ka qenë pikërisht shpejtësia mbi normën dhe një parakalim i gabuar. Vetëm në argumentin e kronikës, një 56 vjeçar u gjet i pajet në banesën e tij në qytetin e Korçës mëngjesin e kësaj të premteje, vetëm disa orë pasi ishte dhunuar nga një tjetër person tashmë i ndaluar. Paraprakisht dyshohet se shkak për sherrin, që përfundoi më pas në mënyrë tragjike, mund të jetë bërë një debat për territorin ku viktima dhe autori mblidhin kanaçe dhe materiale të tjera të riciklueshme. 56 vjeçari Novruz Fiqi u gjeti pa jetë në banesën e tij në qytetin e Korçës, ndërkohë në trupin e tij u gjetën shenja dhune dhe hematoma në fytyrë. Siç tregon dhe i vëllai me të cilin jeton në një shtëpi në lagjen 8, ditën e djeshme ai është dhunuar brutalisht nga një person identifikuar si Emiliano Navzifi, tashmë ndaluar nga policia e Korçës, e cila po heton ngjarjen si vrasje. E gjithë familja Fiqi thotë se e nxjerr jetën duke mbledhur kanaçe dhe materiale të tjera të riciklueshme, dhe ky dyshohet të jetë dhe shkak për konfliktin. Brazriti mos. Këtu nuk do araqe on sa. Këto binerta, rinë në kazanta i mbledh cica. Ç'është kjo sa? O zoçari ti çariamun e zunë, ranë e bën. Vëllai i 56 vjeçarit tregon se ai kishte plagë të rënda si pasojë e dhunës, por ka qëndruar në shtëpi dhe nuk ka vajtur të marrë ndihmën e parë. Por grupi jetimor nuk është ende i sigurt nëse vdekja e 56 vjeçarit u shkaktua nga dhuna apo ka humbur ekuilibrin dhe ka përplasur kokën gjatë lëvizjes natën nëpër shtëpi që nuk ka drita. E shikoj Brazil me çakmak, edhe me qiri. Kësherën për dhe Brazil. Ndaj viktimeve do të nështrohet autopsisë nga një grup mjekësh ligjor nga Tirana. Prestigjozja amerikane The Economist me anë të një reportazhi tregon se lufta e autoriteteve ndaj karteleve të drogës në botë po bëhet thuajse e pamundur. Sipas këtij shkrimi, mbi 18 milion njerëz konsumojnë kokainë, ndërsa listën e vendeve kryeson Shqipëria, ku 2.5% e popullsisë është përdorues i kësaj droge. The Economist me anë të një reportazhi me titullin "Kokaina, pse kartelet e drogës po fitojnë?" e ka listuar Shqipërinë në krye të listës për konsumin e drogës. Prestigjozja amerikane tregon se 2.5% e shqiptarëve konsumojnë kokainë dhe arsyeja e këtij fakti është se vendi përdor si tranzit i kokainës afgane.
18 milion njerëz të gjithë botën janë përdorues të kësaj lëndë narkotike dhe vendet më të prekura sipas The Economist janë Britania, Spanja, Australia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë reportazh paraqitet edhe një hartë e vlerës për 1 kilogram kokainë. Në Kolumbi 1 kilogram arrin të shitet për rreth $2.200. Në Meksik mund të shkojë nga 12 deri në $16.000, ndërsa në Europë çmimi 1 kilogram kokaine mund të kapë vlerën e $55.000. Transporti i kokainës sipas prestigjozës po bëhet në rrugët e vjetra të kanabisit, por kartelet e drogës kanë gjetur edhe linja të reja, gjë që e bën edhe më të vështirë punën e autoriteteve. Një rrjet i errët i përdoruesve dhe trafikantëve të drogës përdorin tani internetin për të blerë dhe për të shitur drogë në mënyrë të fshehur, duke e bërë një luftë të vështirë për autoritetet të cilat nuk mund ta fitojnë kurrë atë, thuhet në reportazhin e The Economist. Më tej tregohet se vetëm në ngushticën e Gibraltarit, transporti i kokainës u rrit me 300%, ndërsa 7.7 tonë kokainës kolumbiane ka hyrë në Meksik dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nga përdorimi i kokainës në 2016 kanë gjetur vdekjen rreth 10.400 persona, një shifër që ka ardhur në rritje të frikshme nga viti në vit. The Economist thotë se SBA-ja shpenzon $40 bilion në luftën kundër drogës, ku arrestohen 1.5 milion qytetarë të lidhur me këtë trafik droge. Vendimi për sekuestrën e pasurive të ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla do të gjykohen edhe në gjykatën e lartë. Ish kreu i organit të akuzës i është drejtuar këtij institucioni me rekurs ku kërkon rrëzimin e vendimit të shkallës së parë dhe apelit, ndërsa pasuria sekuestruar e Lallës ka vlerën e rreth 1 miliard lekëve. Ish kryeprokurori i përgjithshëm nuk dalet nga kërkesa për heqjen e sekuestros mbi pasuritë e tij. Pas gjykatës së apelit për krime të rënda, Lalla është drejtuar gjykatës së lartë për të ankëmuar vendimin e sekuestros. Nëpërmjet avokatit të tij Sokol Azizaj, ish kryeprokurori ka depozituar rekurs në shkallën e 3 të gjyqësorit, ku kërkon rrëzimin e vendimit të 2 shkallëve të tjera. Ankëmimi është depozituar pak ditë më parë pas vendimit të gjykatës së apelit, e cila la në fuqi vendimin e prokurorisë për të sekuestruar pasurinë e Lallës. Në gjykatën e apelit për krime të rënda, çështja u gjykua nga gjyqtari Idris Mulkurti, i cili nuk mori parasysh pretendimet e ish kreut të akuzës. Më 23 korrik, prokuroria e krimeve të rënda i drejtua gjykatës së shkallës së parë për krime të rënda, ku kërkoi vendosjen e sekuestros mbi pasuritë e ish kryeprokurorit, pas hetimi disa mujor të nisur ndaj tij. Pasuria e sekuestruar e Lallës kapte vlerën e rreth 1 miliard lekëve dhe mes pronave të sekuestruara përfshihen toka, ara, ullishte në rrethinat e Tiranës dhe një apartament në Durrës. Ish kryeprokurori akuzohet për disa vepra penale, si pastrim parash, refuzim të deklarimit të pasurisë, mos deklarim dhe fshehje ose deklarim i rremi pasurisë, si dhe shpërdorimit të detyrës. Çështja kundër Lallës ka nisur nga prokuroria e Durrësit, ndërsa tani po hetohet nga prokuroria për krime të rënda. Ndryshimi pak ditë më parë i masës sigurisë për Nazer Seitajn, financieri i grupit Habilaj, ka sjellë reagimin edhe të prokurorisë shqiptare. Burimet i thanë Ora News se do të kërkojnë ekstradimin e tij drejt Shqipërisë si pjesë e dosjes ku është akuzuar edhe ish ministri i Brendshëm Samir Tahiri. Prokuroria e krimeve të rënda pritet të kërkojë ekstradimin në Shqipëri të Nazer Seitajit, i njohur si financieri i grupit Habilaj. Burime nga grupi i prokurorëve që po hetojnë dosjen Tahiri, pjesës së cilës është dhe Seiti, thanë për Ora News se do të drejtohen me shkresë zyrtare autoriteteve për të kërkuar sjelljen e tij në Shqipëri. Reagimi i hetuesve të dosjes vjen një ditë pasi gjykata e Katanias vendosi të ndryshojë masën për Nazer Seitin nga arrest me burg në arrest shtëpie për mungesë provash. Prokuroria italiane apeloi vendimin dhe seanca e radhës për njeriun e vetëm të arrestuar në Shqipëri, si pjesë e bandës së Habilajve të përgjuar nga prokuroria e Katanias, pritet të mbaren më 4 shtator. Ndërkohë grupi prokurorëve është në pritje të 3 letër porosive të dërguara në Bari, Leqa dhe Malizi në lidhje me lëvizjet e ish ministrit të brendshëm për të përfunduar hetimet për dosjen. 2 herë grupi prokurorëve ka shkuar në Katania për të marrë në pyetje të arrestuarit, të cilët kanë mohuar të kenë patur ndihmën e ish ministrit të brendshëm në aktivitetin e tyre kriminal. Madje Moisi Abilaj mësoi se u ka thënë hetuesve shqiptar se ka përdorur emrin, por jo se ka patur ndihmën e tij. Edhe verifikimi i bërë pasurisë së Tahirit duke se nuk ka sjellë rezultat për grupin e hetuesve. Përgjigja e ardhur nga banka dhe zyrat e regjistrimit të pasurive nuk kanë konstatuar pasuri të pajustifikuar të ish-ministrit apo familjarëve të tij. Nazer Seiti konsiderohet si një nga njerëzit më të besuar të Moisi Abilajt. Ai u arrestua në babicë të Vlorës më 19 tetor 2017 gjatë një operacioni antidrog, ku sekuestruan 4 ton kanabis, por në janar të vitit 2018 ai u ekstradua në Itali pas një vendimi të gjykatës së Tiranës. Në lidhje me lishmërinë e ekstradimit të tij nisi një hetim nga prokuroria e Durrësit, e cila mësoi se i ka pushuar ato në fund të qershorit.
Në vendimin e pushimit arsyetoi se parregullësitë e 3 institucioneve për ekstradimin e SEIT-it, konkretisht Prokuroria, Gjykata dhe Drejtoria e Marrëdhënieve Jurisdiksionale nuk përbëjnë vepër penale, por vetëm përmas disiplinore. Pas lajmit për pushimin e hetimeve për procedurën e ekstradimit të Nezar Seitajt ka reaguar edhe Partia Demokratike. Për mediat nënvizohet se vendimi konsiderohet shërbim ndaj mafjas në pushtet, madje theksohet se ky veprim është për të shpëtuar nga burgu përgjegjësen kryesore, ministren e drejtësisë Edilda Gjonaj. Pushimi i hetimit është urdhëruar pavarësisht se vetë prokurorët e çështjes kanë konstatuar shkelje flagrante të ligjit nga Ministria e Drejtësisë Edilda Gjonaj. Për vendimin e pushimit të hetimeve, Donika Prela në atë kohë, në krye të prokurorisë së Durrësit, u shpërblye nga mafja në pushtet duke u ngritur në detyrë si drejtuese e prokurorisë së krimeve të rënda në kundërshtim të plotë me ligjin, thuhet ndër të tjera në deklaratën e Selis Blu. Krimet e komunizmit dhe përndjekjet politike janë pasqyruar në një muze të posaçëm në Tepelen. Edhe pse në fakt ka një debat fort për dënimin në këtë qytet, pjesëmarrësit kanë sjellë edhe në vëmendje dhunën e asaj periudhe. Presidenti Ilir Meta ka përshëndetur çeljen e muzeut, ndërsa kërkoi hapjen e dosjeve për të dënuarit politik, në mënyrë që, siç theksoi kreu i shtetit, përmes së vërtetës të mbrojnë të ardhmen. Po ashtu, presidenti Meta bëri thirrje për bashkëpunëtorët e sigurimit që të kërkojnë falje për krimet e bëra. Presidenti i Republikës Ilir Meta. Mriki Gjikola është një prej nënave që e varosi me duart e saj fëmijën e vdekur në kampin famkeq të Tepelenës për t'i dhënë një varg të identifikueshëm vetëm pas 55 vitesh. Ajo shpërtheu në lot teksa rikujtoi të shkuarën aty, pasi u nderua me titullin për merita të veçanta civile nga presidenti i Republikës Ilir Meta, bashkë me Edrane Jakjen e Gjel Gjikola, me të cilat ndau të njëjtën histori të humbjes së fëmijës aty. Nuk është se këti nësë një që ka të këndar fare këtë. Faleminderit shumë. Presidenti Ilir Meta, ndërsa nderoi kujtimin e të internuarve dhe viktimave të kampit, kërkoi zbardhjen e të vërtetës për t'u treguar të rinjve se nuk duhet të lejojnë kthimin e së shkuarës. Kujtimi i tmerrave të skaluarës është detyrë e gjithëve ne, si shen respekti dhe detyrimi për gjithë viktimat që kanë vuajtur dhe kanë vdekur, dhe si mënyrë për t'u siguruar që kjo nuk do ndodhë më për gjeneratat e ardhshme. Ky kujtim gjithashtu mbështet dhe ushqen angazhimin ton për zhvilluar demokracinë dhe respektimin e drejtave të njerëzit dhe për të luftuar shfaqjet e sotme të intolerancës, përjashtimit dhe ekstremizmit. Meta e vendosi theksin të hapje e dosjeve, por po ashtu kërkoi prej dhunuesve të periudhës së diktaturës të kërkonin falje. Pajtimi gjithashtu mund të arrijë duke kërkuar të falur, duke pranuar përgjegjësitë, duke shprehur respekt për gjithë viktimat e regjimit totalitar dhe duke respektuar ata që luftuan kundër tiranisë dhe shtypjes. Drejtësia për viktimat e regjimit komunist dhe totalitarisë është thelbësore. Kërkimi i së vërtetës, hapja e arkivave, procedurat e lustracionit, rehabilitimi, integrimi dhe dëmshpërblimi i tyre janë disa nga mënyrat për të shprehur atyre dhe familjarëve të tyre mirëkuptimin, simpatinë dhe njohjen e vuajtjeve të tyre. Ndërsa Lek Pervizi ka bërë një shërbim të paqëmueshëm historisë nëpërmjet dëshmive në formën e vizatimeve. Ato vizatime i kanë bërë thjesht si kujtime të mia të atij kampit. Nuk i kanë bërë që të publikohen. Po erdhi koha vjen vetiu që e vërteta dalin në shesh. Aktiviteti u zhvillua në bashkëpunim me Autoritetin për Informimin dhe Dokumentet e Irsigurimit të Shtetit e të Bashkisë Tepelen në kuadër të Ditës Evropiane të përkujtimit të viktimave të sistemeve totalitare. Drejtoria Gentiana Sula, përveç se dha detaje për projektin, që do të garantojë memorien historike dhe një muzeum për kampin e genocidit të foshnjave, vendin ku persekutuan dhe humbën jetën edhe 10 foshnje në moshën 1 vjeç, tha se gjithçka do të ecë paralelisht hapjes së dosjeve dhe dënimit të krimeve të komunizmit. Diktatura komuniste përndoqi në këtë kamp mbi 5.000 persona, ndërsa brenda tij humbën jetën rreth 300 fëmijë mes viteve 1949 dhe 1954. Pak ditë para përfundimit të mandatit të saj në Shqipëri, ambasadorja e Bashkimit Evropian Romana Vlautin tha nga Vlora se Shqipëria është në rrugën e duhur drejt Bashkimit Evropian. Diplomatja mori në dorëzim titullin qytetare nderi, ndërsa duke folur nga qyteti bregdetar, tha se Bregdeti duhet të ruhet me kujdes nga agresiviteti i industrisë ndërtimit. Gjatë takimit, kryetari i Bashkisë së Vlorës, Dritan Leli, vlerësoi rolin që Vlautin ka luajtur në nxitjen e investimeve në qytetin e Vlorës.
Ndërsa është duke mbyllur mandatin e saj në Shqipëri, ambasadorja Romana Vlautin ka dhënë mesazhin se vendi është në rrugën për hapjen zyrtare të negociatave për anëtarësimin në BE. Gjatë një deklarate në Vlorë kur mori në dorëzim titullin qytetare nderi, Vlautin tha se është bërë shumë punë, ndonse ka ende shumë angazhime që duhen përmbushur. There is no progress without sacrifice. Nuk ka përparim pa sakrifica, nuk ka përparim pa thënë të vërtetën, por nuk ka as progres pa ndëruar. Nga vlora diplomatja e BE-s nuk la pa dhënë dhe një mesazh për zhvillimin e turizmit dhe zhvillimet në këtë sektor. There is still a lot of space to develop. Ka ende mjaft hapësirë për të zhvilluar duke nisur nga shumë kilometra të mbetura gjatë Brexitit që duhet të ruhen nga ndërtimi agresiv dhe deri tek organizimi i artit shqiptar dhe evropian. Zgjidheni ju si të doni të zhvilloni dhe ne do t'ju ndihmojmë. Kemi të njëjtën histori evropiane dhe të ardhmë evropiane, jemi krenar dhe mirënjohës. Gjatë qëndrimit të Vlautin në Vlorë në sy dhe varësia e saj me Shqipunjën dy krenare, ndërsa diplomatët tregojnë një ngjarje gjatë provurimit të lungomares. Kur përëruam qytetorin e Vlorës, më humbi një varëse me perla. Isha shumë e trishtuar se doja shumë atë varëse. Pastaj bëra një të re me shqiponin dhe e kuptova që gjithçka ndodh për një arsye. Kryetari i Bashkisë Dritan Leli vlerësoi kontributin që Vlautin ka dhënë për përparimin e vendit dhe për nxitjen e investimeve në Vlorë. Ambasadorja Vlautin ka kontribut të drejt për drejt krahas aktorëve të tjerë të rëndësishëm ndërkombëtar në mbështetje që i ka dhënë popullit dhe politikës shqiptare. Ambasadorja Vlautin pritet që në fund të muajit të përfundojë mandatin 4 vjeçar në Shqipëri, pas të cilit do të zëvendësohet nga italiani Luigi Sorega.